ditë shumë interesante dhe shumë emocionuese besoj edhe për ju ajo ndaj Limassol. Po, normalisht do jetë një sfidë shumë e fortë. E presim një sfidë tillë, e dim nivelin e kundërshtarit, por gjithsesi jemi përgatitur për të marrë më të mirën e mundshme. Nuk konsiderohet favoritën Vllaznia në këtë përballje. A di çka pozitive që në vlerësojnë? Jo, themi të vërtetën, ne jemi realist, skuadra e Elit është favorite. Jo vetëm për shkak të buxhetit apo ndoshta nga çka ka marrë pjesë shumë herë në këto turre rregullisht, por edhe për shkak të lojtarëve që kanë luajtur nivele të ngjalta. Përgjithsesi kjo zot thotë, ata janë favorit në letër, por ne do të japim maksimumin dhe besoj dhe shpresoj shumë tek një rezultat pozitiv ditën e nesërme. Sa po konsumohet sa në telefonit servitore Anteli Masol, fusha, stadiumi, ambienti, ku duke? Normalisht është një fush, një fush e mirë, por realisht e pritja do të më të mirë. Stadiumi Shkodër është shumë i mirë se kjo fush. Gjithsesi për nesër nuk ka klasifikime, do të japim maksimumin. Është diçka pozitive shtyrja orarit, sepse në orën 5:30 ishin temperatura shumë të ngjalta, tani në orën 8 është diçka ndryshe. Shpresojmë të një paraqitje pozitive. Diferenca në pagesa por edhe në buxhet. Si do të mundohet Vllaznia ta rivalizojë këtë AL? Shiko, nga një herë nuk është shumë rëndësishme se sa paguash, por është rëndësishme kur jep shpirtin në fush. Dhe nesër ne do të japim shpirtin në fush, pastaj varet se çfarë situata sjell ndeshja. Ne vim këtu për një rezultat pozitiv, nuk do të vim as pak të mbrohemi, do të vim të bëjmë lojën tonë. Atmosfera është shumë pozitive pas atij kualifikimi mrekullueshëm që bëmë në Shkodër. Shohim çfarë situata do sjell ndeshja. Nisur nga seansa e fundit, kontingenti i formacionit parë, është okay? Është fiksuar nga ana e stafit? Po, është fiksuar gjithçka është në rregull për arsim të Dasilit që është dëmtuar. Gjithë lojtarët janë në rregull. Faleminderit. Faleminderit. How it works. We know that it's a stone, but doesn't matter. Huh? It is like it is, and we will be successful tomorrow. It's a good result, guys. This is our objective. We have a good result to understand, guys, that we don't want to celebrate tomorrow. No, we have to fight. We have to ball. They are thinking a little bit like a street footballer. So, we are, guys, we have much more qualities. Just that.
E aty, Theo. Theo. Back. Bravo. E aty, me prami me satar, po. Carre mie passi, carre mie passi.